këngë, valle tradicionale dhe ushqim. Është Mokrën Fest e cila ndërthur historinë me traditën dhe sjell shpresë për agroturizmin. Për të shtuar sa më shumë vëmendjen e turistëve të huaj kryesisht, por edhe vendas, Bashkia Pogradecit për të katërtin vit të radhazi organizon në fshatrat e kësaj krahine Mokrën Fest. Si pas kryebashkia ku Ilir Xhangolli, Mokra nuk ka nevoj vetëm për festa, por edhe për investime kryesisht në infrastruktur. Në fakt e kemi planifikuar që tjetë një fest që do bëhet shëtitse, pra në zonat e ndryshme të Mokrës, po për shkak të mungesës të infrastrukturës kemi dy vite radhë që po e bëjmë këtu në Golik, edhe për shkak të pozicionit të mirë që është për ta organizuar këtë lloj feste. Kjo është një zonë, zonë Mokrës të gjithë e dini që ka është një zonë me tradita të lashta. E veçanta e Mokrës është dhe kulinaria tradicionale, përfshirë këtu lakrorët dhe byrekët e ndryshëm, por dhe kulaçin aq të kërkuar. Edhe këtë vit Mokrën Fest ka mbledhur jo vetëm banorët e kësaj krahine të njohur, por dhe të tjerë të ardhur nga qytete të tjera të vendit, të cilët për dy net janë bërë pjesë e kësaj feste që ka për qëllim promovimin e turizmit në këtë zonë dhe fshatra të tjerë përreth saj. Sot në këtë festë kemi sjell produkte fshati, të gjitha të bëra me dorën tonë. Kemi sjell kulaç, kemi miellit gruri që është bërë në fshat. Kemi sjell byrek me ithra, byrek me fleta preshi me domate. Kemi sjell gjalp, kemi sjell rakir rushi, kemi sjell pekmes, kemi sjell narden, kemi sjell mjalt të fshati.